A Cup of Coffee and the New Shoes On është filmi me të cilin Shqipëria do të kërkoj nominimin për çmimet Oscar të vitit të ardhshëm. Është filmi Gentian Koçit që këto ditë kishte edhe premierën në Tiranë. Regjizorin e këtij filmi unë kam të ftuar në studio për të folur më shumë. Genti, mirë se erdhe. Faleminderit. Faleminderit juve. Filmi që kërkon nominimin për çmimet Oscar dhe ne shpresojmë që t'i arrijë. Kështu po nis këtë bisedë sepse është dëshira që ka që Shqipëria të paktën dhe të përfajsohet nga dënjësisht nga një film shumë i mirë. Këtë ma ka thënë në intervistën e kaluar. Një shfaqur vërtet shumë besimplot, duke thënë që ky është një film shumë i mirë dhe meriton që të arrijë. Kujtohet nga biseda e fundit që kam thënë që do të jemi krenar për nivelin estetik dhe profesional të këtij filmi dhe mendoj që premiera botërore në Tallinn Black Night Film Festival, që është një festival i rëndësishëm kategorisë A, e dëshmoi këtë gjë, ne prezantuam filmin atje para 2-3 ditësh, kam përshtypje. Filmi u prit shumë ngrohtë nga publiku, më thënë drejtën, edhe e prisja që e prisin ngrohtë, por kaloi dhe pritshmëritë e mia. Kështu që mendoj që filmi prodhon një estetikë ndryshe, një gjuhë kinemaje profesionale që unë kam dëshirë ta cek dhe ta theksoj. Kemi marrë review shumë të mira nga revista të njohura të filmit të ndërkombëtare, siç janë Cine Europa, Screen Daily kështu me radhë. Një review doli sot. Dhe më thonë më ka surprizuar për gjërat që gazetarja cekte dhe impresioni që i kishte lënë filmi. Kështu që jemi të gëzuar për këtë fakt. Vazhdon akoma festivali, nuk ka mbaruar, mbaron datën 27. Çfarë ndodh që nga ky moment? Pra, është bërë premiera në Shqipëri. Më tej deri kur të vi në ceremoninë e çmimeve Oscar, çfarë ndodh gjatë kësaj periudhe? Ne dje patëm premierën në Tiranë, ishte premiera më e ftuar, por filmi ka dalë në kinema, është në gjithë kinemat e Tiranës, në Cineplex dhe Millennium. Unë shpresoj shumë që publiku të shkojë ta shohë dhe të sepse kam dëshirë të krijoj një dialog me publikun tim këtu. Ndërkombëtarisht filmi ka marrë, po themi, rrugën e vet, ka marrë kemi një kompani shumë të njohur gjermane që po merret me shitjet e filmit dhe që tani kemi ftesa nga festivale të ndryshme ndërkombëtare shumë të njohura, por unë kam dëshirë të komunikoj me publikun tim dhe kjo është arsye pse kam sjellë kinema. Nga tani e mbrapa, Oscari vendimet e vet ai merr në për fazën e parë që është një 15-çe. Filma që zgjidhen nga gjithë bota, merr diku nga mesi i nëntorit. Do të thotë që koha është shumë e shkurtër nga premiera botërore, meqense po flasim në rrafshin ndërkombëtar, që nga premiera botërore deri në 15 dhjetor është një kohë shumë e shkurtër dhe janë shumë anëtar akademie që duhet të votojnë. Unë shpresoj shumë që ata ta shohin filmin diku, ta kapin diku, nuk e di, nëpërmjet kanaleve të Oscar që ata e çojnë dhe do zgjidhen 15 filma. Më pas nga këto 15 filma votojnë 5. Ne shpresojmë shumë të shkojmë në 15-çe, nuk e di a është e mundur. Por një arsye shumë thjeshtë, sepse nuk kemi mbështetje për fushatën e Oscarit dhe e kam thënë disa herë do e them prapë. Po, çfarë konkretisht? Çfarë nënkupton fushat? Fushat nga kush? Te çfarë? Çfarë duhet bërë më shumë? Atëherë çdo film, çdo shtet promovon, si më thënë, filmin e tij. Sepse është fytyra e një shteti. Po. Dhe këtë gjë, atëherë, domethënë fushata e Oscarit, në Oscar funksionon ndryshe në Los Angeles, në Amerikë funksionon ndryshe. Funksionon me fushata marketingu dhe lobingu. Po. Do të thotë që duhet një buxhet i caktuar që ti të fillosh të lobosh dhe ta çosh filmin te çdo anëtar i akademisë mundësisht. Kjo bëhet në disa forma, bëhet në forma po themi të ngushta me kontakte personale të agjencive që kanë kontakte dhe mund t'ia çojnë filmin ta shohin anëtarët e akademisë, por bëhet edhe me fushata online me revista të mëdha siç janë Hollywood Reporter, Variety kështu me radhë ose kampanja të ndryshme ku ftohen për shembull anëtarët e akademisë kryesisht në Los Angeles. Dhe ftohen për shkak të bërë një premier në një teatr të mbyllur privat dhe ftohen për të parë filmin. Dhe në këto dy mënyra që ekzistojnë, ku është Shqipëria? 3. Shqipëria është për mendesh 0, përveç është 0 sepse nuk kemi marrë financim fare për ta shtyrë këtë gjë. Nuk e di, është unë kam kërkuar, kam thënë, e kam thënë. Fakt, edhe në intervistën e kaluar nuk ka ndodhur asgjë nga atëherë deri më tani. Në intervistën që kemi bërë bashkë tani, unë kam thënë që do të çoj një kërkesë të protokolluar, e bëra, kam çuar një kërkesë të protokolluar, kam marrë një përgjigje të protokolluar. Të artikuluar shumë bukur, që do të thotë, ne më falenderojnë shumë Ministria e Kulturës për temën që kam zgjedhur, gjë që s'është fare nevojshme, dhe më thotë, kam mbaruar buxheti për këtë vit. Do të thonë shtator. Po, si shpjegohet kjo, Gendi? Nuk e di, nuk jam brenda ministrisë, nuk e di si shpjegohet, unë besoj që janë burokratë pa aftë, që punojnë aty brenda, kaq. Sepse kur vjen puna tek çmimet Oscar, për të ndjekur gjithë ato ceremoni me kaq jepet një rëndësi kaq e madhe, por kur vjen puna te përfaqësimi i Shqipërisë,
Sa duket nuk jepet vëmendja e tu. Nuk e din, ndoshta nuk kanë traditë, ndoshta nuk e din, ndoshta nuk e njohin, ndoshta nuk e kuptojnë, ndoshta qëllimisht nuk duan ta bëjnë, nuk e di, është një ekuacion që nuk e di dhe nuk e njoh. Problemi është që se nuk dua të zgjatem shumë kjo se kam marrë promovë filmin në fakt për Tiranën, po. Po mi dhe kjo ka rëndësi sepse promovimin që do bëhet nga Shqipëria i takon shtetit, le të themi. Kështu që patjetër ne jemi fytyra e shtetit, fytyra e shtetit në kuptimin se tingëlloj keq, po domethënë ne jemi përfaqësimi i Shqipërisë atje. Domethënë ne jemi gjithmonë përshmjet ose. Jemi fytyra e Shqipërisë, kështu që normalisht shteti shqiptar ka për detyrim për filmin që merr nominimin për kandidimin zyrtar të Shqipërisë Oscarit, për Oscar, e ka detyrim që ta mbështesë. Na kuptoj. Për të bërë këtë fushat, sigurisht që ne nuk e kemi lënë pa mbështetje. Unë, kompania që drejtoj dhe kompania që më merret me shitjet e filmit ndërkombëtar, kemi një partneritet me Variety, që është një nga revistat më të njohura në Amerikë. Ne kemi lansuar trailerin në mënyrë ekskluzive, trailerin ndërkombëtar të filmit me këtë revistë të njohur. Kemi bërë 2-3 lajmërime të tjera nga kjo revistë, por nuk mjafton. Duhet që në thojza ta bombardosh kudo që të zgjojë interes të antarëve që thonë, ok, ky film ekziston dhe unë duhet të shkoj ta shoh. Sepse ka dy forma për të parë filmin, një formë është festivalet e ndryshme ku antarët që janë profesionistë janë pjesë që shohin, dhe një formë është në rastin tonë që ne kemi premierën botërore kemi pak vonë dhe prandaj po flas, është bërë me 21 nëntor, nuk ka kohë mjaftueshme, është forma e tjetër që ti duhet ja çosh ti ta shohin filmin. Në qartë. Në një farë mënyrë. Gendim the pak më herët që filmi deri tani është mirëpritur, është pëlqyer nga kritikët e filmit, nga revista të ndryshme, çfarë konkretisht është vlerësuar te ky film? Përveç pjesës, pra flasim për subjektin, interpretimin, çfarë konkretisht? Është veçuar shumë historia, që është shumë unike. Është vlerësuar shumë interpretimi i aktorëve. Kanë ngritur aktorët në një nivel shumë të lartë interpretimi, gjë që nuk ishte surprizë unë dija, kam një kast fantastik aktorësh, dhe vjen mirë për këtë sepse i kam drejtuar. Është vlerësuar shumë gjuha filmike, forma, zgjedhjet që unë kam bërë. Është vlerësuar shumë estetika e filmit. Do të thotë në gjuhën profesionale më kam vlerësuar jashtëzakonisht shumë. Dhe në fakt, duke qenë se është një projekt, është një kërkesë autoriale, estetike ime, që unë kam shtyrë fort, që kam dashur fort ta bëj, ka qenë një thikë me dy presa, por fatmirësisht, ose me shumë kokëfortësi, unë e kam çuar në drejtimin që nuk ka dështuar, në thojë zesë, unë e tia që më dështonte. Kritika profesionale, do të thoja, e specializuar, po e veçon këtë gjithë, po e ngrenë në përndzirë në si përfaqe, kjo është shumë e mirë, sepse kjo është tonë kuriositetin e tyre njerëzve që thonë, okej, duhet shkëm të shohim të film. Për këte është kritika specializuar dhe jam ikëzuar. Aktorët kryesor dy vëllezrit janë portugezë, mos gaboj. Po. Ndërsa vajza, që është e dashur e një prej vëllezërve, është shqiptare, është Drita Kabashi. Po, Drita Kabashi, është shqiptare e Kosovës. E Kosovës. Ishte për zgjedhja jote, që dy vëllezrit ishin portugezë. Po. Ishte, domethënë, unë kam bërë një kast ndërkombëtar dhe kam marrë shumë audicione nga aktorët njohur, thoya edhe në Amerikë, Binjak Monozigot, sepse unë kam thënë në intervistën e parë, për mua është kërkesë të mund të rikthejm pak, për gjithë ata të si nuk e din dhe filmin. Për mua është shumë rëndësishme që të kisha dy aktorë profesionist filmi Binjak identik Monozigot. Thënë kjo, është jashtëzakonisht e vështirë t'i gjesh, sepse nuk është se ka dhaj shumë në gjithë botën. Kemi, unë në kohën e pandemisë hapa audicionet, në kohën e lockdownit, dhe kam bërë një kërkim online. Kam marrë shumë kërkesa, shumë aplikacione, dhe zgjodha për këta dy djemë. Këta dy djemë kemi në Tiranë sot, ata ishin dje në premierë, janë shumë gëzuar me pritjen e filmit, kanë bërë foto pa fund me njerëzit nuk i lëshonin, sepse si duket i pëlqyen shumë, dhe janë këtu në Tiranë dhe po promovojnë filmin bashkë me... Shqiptar nuk gjete? Nuk ishte shqiptar vëllezër identik? Apo dhe nëse do të kishte, do kështë zgjedhur portugezët? Atëherë, ne nuk... Duhet kaloni një audicionin tim. Duhet kaloni një audicion për të shkuar dhe për të portretizuar portretet kaq të thella. Jo, pyetja ishte i dëshiroje të huaj? Jo, fare. Nuk kam fare. Unë mendoj që kemi aktorë shumë të mirë shqiptar, shqipfolës, shqiptar këtu në Shqipëri, shqiptar të Kosovës, nga treva të tjera të Shqipërisë, kam punuar më parë, kam dhe kask shqiptarësh në film që kanë rolin. Këta fituan audicionin. Po, këta fituan audicionin dhe më mbushën mendin që këta janë binjakët e mi, duke qenë se më lehtësonte fakti që sepse ngjarat zhvillohen në Tiranë, por aktorët flasin gjuhën shqip të shenjave. Do të thotë që unë nuk e kisha detyrim që ata do flisin shqip, gjuhën shqip. Kjo më lehtësonte për të pasur këtë që doja. Por nga krau tjetër,
thënë kjo që ata kanë folur gjuhën shqip të shenjat, ka qenë një vështirësi tjetër më e madhe sepse ata kanë mësuar gjuhën shqip të shenjat për 6 muaj. Domethënë portugez, që flasin anglisht me regjizorin dhe flasin gjuhën shqip të shenjave në film. Pas ka qenë goxha impenjative. Shumë impenjative dhe shumë e vështirë për ta dhe për mua, por ja kemi dalë me sukses. Mendoj. Gendi, atëre, cilat janë pritshmëritë? Pritshmëritë për të kaluar të paktën në këtë fazën e 15 filmave më të mirë që më pas kalojnë tek ajo 5-ja tjetër. Nuk e di fare, nuk e di. Unë ja thash jam duke promovuar filmin dokumentarisht. Nuk kam pritshmëri sepse nuk e di se si funksionon atje. Është një votim shumë i fshehur, nuk është një votim që ti mund të marrësh diçka. Feedbacket janë pozitive, qoftë edhe nga emailat që un kam nga njerëz që kanë parë filmin, që janë dhënë të artë akademisë, por ne nuk mundi bëjmë publike sepse janë emaila konfidenciale. Filmi është pëlqyer shumë dhe prandaj un kisha dëshirë të rrallë që filmi shqiptar, jo filmi im, por filmi shqiptar të merrte një mbështetje, sepse bota shumë e madhe dhe shumë e vështirë që ti dalësh sipërfaqe pa një mbështetje, pa një PR ndërkombëtar. Nuk e di. Sa herë ndodh ose përse ndodh që një film që mund të jetë shumë i pëlqyer, me review shumë të mira, shumë i arritur etj., dhe në Oscar të mos, le të themi, mos të arrijë aty ku duhet, në këtë çfarë ndodh? Çfarë ndodh atje? Sepse gara për filmin e huaj në Oscar, unë mendoj që është gara më e vështirë. Aty konkurrojnë gjithë filmat më të mirë të botës, domethënë janë përzier më të mira nga shtetet ndryshme, do thotë. 92 shtete kanë zgjedhur nga një film. Të gjithë ato filmat që kanë zgjedhur ata kanë bërë premierë botërore në festivale të kategorisë A, shumë të rëndësishme. Kanë marrë review shumë të rëndësishme, do të thotë që më të mirët e botës po përplasen me njëri tjetrin. Po 5 vende. Nuk është kaq kollaj, është shumë e vështirë. Të gjithë ato filma që konkurrojnë atje dhe që kanë review të mira, konkurrojnë me njëri tjetrin. Por sigurisht këtu ka të bëjë dhe lobimi, marketingu i çdo shteti. Prandaj hyn lojë pastaj lobimi. Përveç pjesës që mund të jetë një film shumë i mirë. Dhe koha kur ti bën premierën botërore të filmit, sepse po themi, nëse ti e ke bërë premierën botërore në janar për shembull, po themi në një festival të janar, antarët e akademisë kanë pasur gjithë kohën e duhur për ta parë filmin deri në dhjetor. Nëse e ke bërë në nëntor, sepse kështu që lloj festivali ku ne marrim pjesë, ata kanë kohë vetëm 3 javë për të ta parë filmin. Kështu që prandaj duhet një lobing dhe një, si ta them, një promovim shumë i fuqishëm në fazën e fundit të lojës për të bërë gol ndoshta. E kuptoj. Me që jemi kone botrori të kone botrori, që kone fjalla gol. le të themi, pritshmërit janë deri diku. Nuk jam pesimist, jam shumë optimist. Unë mendoj që filmi do ketë një rrugë shumë të gjatë ndërkombëtare në festivale të ndryshme. Ne kemi marrë ftesa nga festivale shumë të mira, por që nuk mund të bëjmë dot publike, që fillojnë nga janari. Kështu që filmi do ketë jetën e tij ndërkombëtare dhe unë jam shumë i kënaqur. Sa i përket çmimeve Golden Globe, se tani kujtova që janë më herët janë janar, mos gaboj, në janar dhe në shkurt ose në mars. Jo, nuk e kam idenë, do shoh bashkë me Selcin. Golden Globe ka pak a shumë të njëjtën strukturë si Oscari. Po më duket se është me aplikim, nuk jam i sigurt a është me nominim të një shteti apo është me aplikim. Këtë duhet ta vërtetoj. Por te Golden Globe ka të njëjtën, meqenëse është në Amerikë, ka të njëjtën form marketingu, do them. Për sa i përket çmimeve të tjera britanike, BAFTA, po ne do të tentojmë ta çojmë gjithandej. Në Itali, në Venecia apo në Italia, Venecia ka kaluar, si festival që ka kaluar, nuk është më prezant, po çdo shtet ka këto, po BAFTA është Akademia Evropiane e Filmit. Sa më njëherë bëhet filmi ndërkombëtarisht, aq më shumë shanse kanë që ti deportosh në këto, domethënë vlera në këto si Akademia Evropiane e Filmit apo Oscar kështu më radh. Shohim filmi sapo ka filluar rrugtimin e tij dhe unë besoj që do ketë gjatë rrugën. Dhe ne urojmë shumë suksese. Sepse ky nuk është vetëm filmi juaj me Gentian Koçit, por është një film që profeson Shqipërinë dhe prandaj ndoshta dëshira është akoma edhe më e madhe. Unë ftoj publikun të shkojë ta shohë në sallën e kinemas, e kanë Cineplex dhe Millennium, sepse çdo gjë varet ne këtu, çdo gjë varet nga performanca e publikut. Duke qenë se ne operojmë në salla private, do të thotë që nëse ka një performancë të mirë filmi, atëherë aq më shumë do ketë jetë gjatësinë në sallat e tij. E ftoj të shkojë ta shohë sepse është një film ndryshe, një estetik ndryshe dhe unë kam nevojë personale të komunikoj me publikun tim. Si ka qenë deri tani interesi, megjithëse nuk ka shumë ditë. Dje për premierën, sot kemi pas reagime shumë të mira në rrjetet sociale, se tash çdo gjë bën në rrjetet sociale, është një absurd tjetër, por reagimet kanë qenë shumë të mira, kanë qenë shumë pozitive dhe feedbacku po kthehet në bileta, sigurisht. Por duhet bërë pak më tepër zhurmë, do thoja unë, prandaj kemi filluar këtë fushatë mediatike që njerëzit ta kuptojnë që është këtu dhe duhet të shkojmë ta shohim. Sot po vije ke ju për shembull, që një trafik i jashtëzakonshëm për të ardhur. Domethënë, ja edhe këto probleme teknike që ti mund ta lësh. Nga që është Black Friday është tjetër. Black Friday ka. Në mos gaboj. Në mos gaboj. Ka shumë. Po që
jam jemi optimist, jam dhe jemi shumë kam dhe stafin, kam dhe castingun këtu që ne gjithë po bëmi promovim po themi mediatik. Dhe ne besoj do ta si Euronews, do bëjmë dhe do japim dhe ne ndihmën tonë në këtë pjesë. Por gjithashtu besoj që duhet të jetë edhe nga mediat e tjera. Ka shumë kemi jemi prezant gjithandaj. Keni shumë sukses edhe shumë faleminderit që jeni. Shumë faleminderit juve.